وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. Duke pas parasysh se jemi në muajin në të cilin ka lind vula e pejgamberisë, drita e njerëzisë, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, për të cilin Allahu dhul xhelal në Kur'an po thot: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Na ty nuk kena dërgu kur gjë tjetër përveç se rahmet për krejt dunjën. Do të shpjegojmë disa ndodhi të cilat kanë ndodhur kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por të cilat kanë ndodhur mas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. O vëllezër, na nisen po e harrojna. Po e harrojna se mugjizja kryesore e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam është Kur'ani. Mugjizë shka është vepër mbi natyrore, shka s'munën me bën njerëzit, po e ban veç Allahu atina i kosh mi fal. Isës alayhi salam, Allahu dhu xhelal ja ka mundsu që njerin e dekt me ngjall. A mundë sot dikush me ngjall dekt? Nuk mundët. E Isa pse ka ngjall? Pse Allahu ja ka mundsu. Kjo është mugjizë. A mundët dikush me një shkop me amshu detit edhe mu nda deti, apëton? Qysh është horizontal, mu bo vertikal? S'mundët. Po Musa pse e ka bo? Allahu ja ka bo mundsi. A mundët dikush që të bëhet kodrit me prue ujin edhe anija me hecet? Nuk mundët. Nuhit a.s. ja ka bo mundsi. Edhe shumë mugjizë tjera të cilat Allahu dhu xhelal ja ka dhonë pejgamberëve pse me ju kallëzu që kin nuk ka një njeri thjesht, po kjo është një njeri që Allahu dhu xhelal e ka zgjedh për mi drejtu njerëzit. E Allahu dhu xhelal mugjizën më kryesore ja ka dhonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Kur'anin. Duke ditë se është mugjizë. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është bunu që me mojt men shpejt e shpejt, edhe guhën e ka thonë shpejt e shpejt që ta moj men, e Allahu dhu xhelal ja ka tërhek vërejtjen, i ka thonë la tu harrik bihi lisanek, mëse shpejto ti gjuhën tone. Pse? Se Allahu dhu xhelal do ta mbron këtë Kur'an. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Na e kena zbrit këtë Kur'an, edhe na kena me rujt, po thot Allahu dhu xhelal. Edhe sa herë shka njeri ka problem në jetën e vete për da një pun, letë kthehet të Kur'ani ati e ka zgjidhjen. Don me e pranu, e ka kurtaliz vetë vetin. Duk don me e pranu, e ka morë në qafë vetë vetin e vetë. Pse se Allahu dhu xhelal e ka zbrit shka këtë Kur'an, edhe e ka prun këtë Rasul rahmet për këtë dunjojnë. Don me uzu që e ku i ki rahmetin. Nuk don, ka vend gjehenem bol. Inshallah Allahu dhu xhelal në arun. Ashtu që shpesh herë në banë puna vaki, unë e foli këtu në minber për da një punë, masën e qatë fjallë që e këmë foli unë, mas një vjetë, a 2 vjetëve, a 5 vjetëve, a 6 vjetëve, a 10 vjetëve, a e fjallë del realitet. E masën e vjetë dhe thot dikush hoqë ti që shpedin? Jo, unë e spedi. Unë nuk jam se hirbaz, asë nuk jam magioniqar, asë nuk jam parashikues. Po çka jam? Jam një musliman, çka e foli fjalën e Allahut, a fjala e Allahut është hak. Pa dal një ditë çare nuk është. Për këtë arsye pra, i mjafton muslimanit me ditë fjalën e Allahut se fjala e Allahut është shablon. A e dini çka është shabloni, çka s'u ndel pi tina për ka për njerëzit. Ti veç kallëzoje shabloni, çka e ka thonë Allahu edhe mos i ki gale, mos u tut. Sot apo nesër e ka me dal. Shabloni kryesor i Kuranit çka është? Çaj njeri i cili e ka fliq gojën e vete, apo e ka fliq dorën e vete, apo e ka fliq jetën e vete, duke dasht me njollos pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, veç vetin e ka njollos se pejgamberit kur gjosën i ban. Pse? Sebebi se pejgamberin sallallahu alaihi wasallam derisa ka ngjall e ka rujt Allahu, po edhe pas vdekjes përsëri do ta mbron kush? Allahu atina i kush mi fal. Dërsa ai i cili fliqet e fliq veç vetin e vet, ndërsa pejgamberit nuk mundet kur gjo mi hek pi veprave
të cilat i ka pasën edhe mirësit edhe virtytet të cilat i ka pasë kush Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Në kohën kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më i kon më i dopti Ebu Gjehli, i cili ka qenë kryetar i Kurejshve, njeri numër 1 në Mekë, e ka pa pejgamberin al-Islam të hec edhe e ka gjujt me guri. Kur e ka gjujt me guri, i ka dal gjak pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Merr vesh kush? Hamza radiallahu anhu, i cili në atë kohë hala nuk ka qenë musliman. Edhe kur vjen pi gjuetie i thonë, ej, Ebu Gjehli ta ka gjujt nipin. E shkon e gjon Ebu Gjehlin, edhe me një shkop ja fut ka kria, edhe ja qet gjakin edhe kujna Ebu Gjehlit, njerit parë të kujna të Mekës. Për ka? Për me morën hak për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe që kjo vepër bëhet sebeb që Hamza mu bë musliman. Ai e fliqi, edhe e fliqi Allahu dhu xhelal në dunjon, duke e vrarë dy xhemlosa dvogël, hala pa hi bashmir në bilik, ndërsa Hamza radiallahu anhu, i cili i dul Zot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe pse nuk ishte musliman, Allahu dhul xhelal e bani çka kryetar të shahidëve, të parin e shahidëve. Hamza shka seyyidu shuhada, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për shka? Për atë arsye se i ka dalë mbrojtje kujna Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Ma vonë kur bëhet i fort pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe kur don këtë islam mos me mojt veç për veti, po për këtë njerëzien, merr shkru letra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Një pi letrave ja çon kryetarit kujna, kryetarit Tiranit, ti tham Iran, çtaj, pse Persia ka aty në atë vakt. Kur e merr ai pi natit e shkoç letrën e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Kur e shkoç letrën, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ka shkoç mretnin e vete. Edhe pas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hala pa u bën bir 9 vjet për një me ashkatrush mretnia e tina. Ndërsa qerve shka i ka qu do thot letra, Allahu dhul xhelal i ka ngrit. Ani pse se ka pranu islamin, po e ka dërgumin shka i ka qu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e Allahu dhul xhelal i ka ngrit. Historia, 100 vjet historia në kurgjon hiç. Ndërsa pi vdekjes pejgamberit al-Islam deri te na, sot abon 1440 e dishka vite, çka dikush i cili sot mundohet me njëllos veprën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ka njëllos veç vetin. Sikur kush? Sikur çiki Macroni, çiki Pisi, kryetari i Francës. Ma në vend çka po ju them. Nuk di se kush ka më kon gjallë për neve, ama Allahu dhul xhelal ka më poshtërsu në çasi mënyre sa që edhe poplit vet ka bi ardhen i nati për poshtrimin e tina. Pse? Se ka prek që ati ku nuk duhet me prek. Ku ka prek? Ka prek të historia e njerit ma të zget në dunjo. Ndoshta keni ndëgju hoxhëllarët e më parshëm, kur i kanë mësu gjematin, i kanë thonë, o gjemat, Allahu po thot, me hakin tem hajde, me hakin e qëtër kujna mës hajde. Këtë lafe keni ngu shpesh. Djetarët islam thojnë, krejt dunjoja me uqu Allahin me sha. Allahi, s'ka baj ma se Allahi, a pëton Allahi ka dënë me fal, ka dënë me denu e denon, edhe kur kush, kur gjo Allahi të suni ban. Ha? Ama me sha një njeri ma të vogë në dunjo, s'ta falë Allahi. Nëse ajë nuk ta falë, shka tjek i shata. Një njeri ma të vogë në dunjo. E mos folmi për njerin ma të madhë dunjojës, që është vull e kejtë pejgamberve, që kejtë pejgamber, pita Ademi, tek të erti të Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam, me pas dalë në kohën e pejgamberit al-Islam, janë të obligum me u nënshtruhe ligjit të cilën e ka pru Allahu në përmjet Muhamedit sallallahu aleyhi wasallam. Për këtë arsye, djetarët islam e kanë përmene, e kanë thonë, me sha pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam është kufër. Edhe teresa ka në gjallë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, nëse dikush e ka sha, me dasht mi a fal, pejgamberi ja ka fal, me dasht mës mi a fal, si ja kanë fal edhe kanë vra, ka thonë vrane nëse e shifni që ashtë i kapt edhe për perdet e qabës. Edhe kjo ka ndodhë në histori islame, që atëhere kur ashtë lirue Mekja. Ama sot, kur nuk ashtë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ata të cilët e shajnë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, për të nuk ka mëshirë. Po kush duhet me vra? Duhet me vrahe shteti musliman,
Jo kujnat ju mteket. Ama ata të cilët nuk janë shtet musliman, ju mjafton fjale e tinve, edhe ju mjafton përkrahja e tinve, të cilën përkrahje sot musliman për e bëjna për dunjo, inshallah Allahu dhul xhelal i shpërblen. O lezën që kjo Francë, nëse ju kujtohet, para një 5-6 vjetëve jam konën në Paris, edhe qëtën qëtë në gjami, ku më kalëzu për gjaminë e Parisit, edhe ku më thonë, nëse nuk gaboj, se 70.000 musliman e kanë dhonë jetën për ka, për shtetin e Francës, në luftën e parë botërore. Edhe mreti i Francës në atë kohë, që për mjë dalën në susret, apo mjë dalë për balë muslimanve, ju ep midis Parisit ven me ndreqën gjami, i cili ven është 1 hektar, ku është gjamia e biblioteka e tana gjonat të thot janë, ku veç 2 kilometra pikullës e Eiffelit, lumi veç i ndalë. A i mbeti meqëm në atë kohë shka akon. Edhe Allahu dhul xhelali ka dhonë bereqet. Pse? Se 70.000 musliman kanë dhonë jetën për ka, për ushtrien e Francës. Macroni nisel po harron se sot në Francë 10% janë musliman. Piket popullatës Francës 10% janë musliman. Me ligjet e demokracisë shka është? Me ligjet e demokracisë është nëse jeti 5% në shtet me numra, do thot ki drejt me hien themelimin e kushtetutës shtetit. E mos folmi kur tjetë do thot 10%. Ama vet ekspertat po thojnë që Franca në vitin 2050 50% ka bukon musliman. Pse? Se Allahu dhul xhelal neve na ka mësu me u martu dhe me u shumu, e mos mu bo sikur ato disa shka bohon apo këton, mos ja përmeni emrat të në gjami, se po vjen marrëm i përmeni emrat e atin e njerëzive të flisht, e kur të bohon 50% musliman, e kur të bohon kryetari i Francës musliman, e kryeministri musliman, atëherë pra qish duhet me bo musliman? A me bo sikur ata të cilët sot gjykojnë me 2 arshina, 1 arshin për Francus, 1 arshin për ata të cilët nuk janë pi gjakit Francës. Edhe pse ka pi muslimanve që ka mërinje sot gjenerata e pensë. Baba, babgjishi, 4 gjishi, i 5 gjysh, do të kalin Francë, ama qka ja këshir bojen, a e ka bojen e bardha, a e ka bojen e zezë. Si ta ka të bojen e zezë, badjavat i edhe 10 babgjisha mi pas lind, apet ti nuk je Francus. Këta kush e ban? Këta e ban qaj i cili nuk ashtë i drejt. A unë e këmë thonë që të gjami, që Allahu dhul xhelal e ndihmon një shtet të kufrit nëse ashtë i drejt. Ama Allahu dhul xhelal e hup një shtet të muslimanit nëse ashtë i shtremt. Edhe kena folna për kryetarët të cilët i vrajten, për kryetarët të cilët i virën, të cilët nuk janë konë drejt, të cilët e kanë pasmorë në qafë, popullin e vetë, Allahu dhul xhelal i shkatrojnë. Shtetet muslimanve, sukur shka është Iraki, sukur shka në Libia, e sukur shka në do shtete tjera në të cilat sot për zhvillohet lufta. Pse si kryetarët e tyre zullumçar. Edhe pasër i kena folë për do shtete qafirave, të cilët Allahu dhul xhelal i ka dhënë bereqet, pse se kanë drejtësi. Sikur kryeministri i Kanadës, a gje, shka dul, shka tha për një muslimani si e ban një krim, nuk do më thonë mu fajsu e këtë islami. Ama dikush kur një musliman e ban një krim, dojnë me fajsu e ka të parin e muslimanve, Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Ndërsa ata të cilët bojnë krime, edhe nëse matët statistika e kriminelve, edhe terroristave, kina me pase ata shumë për para muslimanve janë ma terrorista, edhe ma kriminel, edhe ma vrasës, edhe ma katile. Që ka Francë, o vlezën, që të Algjir, shka numri i muslimanve në Francë, ma shumë të janë Algjir edhe Marokan, 135 vjet e ka mojt nën koloni. 135 vjet. Mrena 135 vjetë ka vra 1 milion Algjiran. 1 milion. Jo 1, 2, 1 milion. Na halasi këna vra 1 milion krishterë. Për këta arsye pra, dikujna duhet me ardhë marre, që nuk e nje historien, edhe që nuk lexon për musliman. Por një sen për e thamë, nëse ju kujtohet, se kur i rëzun 2 kullat në Amerikë, u qunë kejtë dunjoja kundra muslimanve. U qunë edhe popli Amerikës. E ja nisi me lexu e ke sebeb mrena 2 vjetëve 1 milion musliman mu bo në Amerikë. Pse? Se e panë se kjo është veç media, nuk ka realitet, nuk ka ki islam. Po për i marrë një myshde, këto shka janë qutash në Francë, me sulmue personalitetin e njerit ma të zgjet në dunjo, ka mu konë sebeb që hala ma shumë francuz me pranu islamin me lejën e Allahu dhul xhelal. Pse?
yuriduna an yutfi'u nur Allah. Allahu po thot ato dëshirojnë me mblu dritën e Allahut. Wallahu mutimmu nurih. Allahu dhul Jalal e plotson dritën e vete. Walau karihal kafirun. Edhe pse kafirat e urrejnë këtë punë. E sa don Makroni le ta urrejnë Islamin, po Allahu dhul Jalal ka më ngrit, pse se ai ka dalë zot këtij dinit. Na jena veç shërbetorët e tina, edhe na jena veç zëdhonsa të Islamit, kur gjo ma tepër, ndërsa mbrojtjen e ka Allahu, atina i kosh mi fal, e kur kush nuk ka mujt me luftu me Allahun edhe me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se Allahun Kur'an po thot: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allahu edhe melaqet bojnë dua për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Po për një njerëz që Allahu edhe melaqet bojnë dua, a ka kush mundet me mposht? Nuk ka, pse? Se Allahu Ekber. Allahu është më i madh. Edhe Allahu kur fol për dikan, ata e kanë ngrit dunjën në ahiret. Ama kur Allahu dhul Jalal do të më poshtërsu dikan, sikur shka e ka poshtërsu Ebu Lehebin, ka thonë tabat yada Abi Lahabin wa tab. Edhe e ka lënë tek tertin ditën e Kiametit, edhe kur nuk ka ngrit ai njeri. Ali pse akon pasanik, edhe pse akon i zgjerti Mekës, Allahu e ka poshtërsu ata edhe gruën e vet. Edhe kur nuk ka hip përpara. Për këtë arsye pra, ata të cilët e dojnë Allahun edhe dojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam kanë më konë zgjat në dunjë dhe në ahiret. Ata të cilët çojnë zonin e tinve edhe dorën e tinve kundra Allahut e pejgamberit kanë ju thri qafa në dunjë e henez basen në ahiret. Lut Allahun dhul Jalal më na mbrojt pi fjalëve tinve, pi veprave tinve edhe pi qëllimeve tinve. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Vëllezër, nëse e merrni me lexu Kur'anin në gjuhën tonë, çka e merrni vesh, se na nuk jena arabisht se mona vesh, po elhamdulillah ka 7 përkthime të Kuranit në gjuhën tonë shqipe. Desh kosovarçe, desh makedonçe, desh shqiptarçe agje, desh kencore, desh katonarçe, do thot 7 janë, nuk është një, 7 përkthime. Kime pa se në Kur'an 1/3 fol për histori. Çisha kon Ademi alayhis salam, çisha kon Idrisi, çisha kon Musa, çisha kon Isa, çisha kon do thot popujt të cilët do thot janë çorodit, 1/3. Pse? Çaj shka nuk e njeh historinë, nuk e di ardhmërinë. Çaj shka nuk ka histori, nuk ka kurkush. A të pa këtu të na, sa lufta po bëhet për me zgjedh një njeri, a pe bojna tonin, a pe bojna të hujit. Për shka? Historia është një udhërëfys se qysh ka më kanë përfundimi jëtë. Donë mi morë për shembull të mirë, kime përfundu mirë. Donë mi morë për shembull të këqit, kime përfundu si Firauni, të cilën Allahu dhul Jalal e ka pru jërnek për burrin e keq në Kur'an. Allahu dhul Jalal na rujt për veprave të Firaunave. Ama çka? Që atëherë kur mendon ai që ja më i forti, që atëherë Allahu dhul Jalal ja thën qafë. Pse? Se nuk mundet kërkush me luftu me Allahu dhul Jalal. Ama me dasht, me triumfu edhe me hec për para, njapi se bepeve qka është salavat me qumë bi pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. Qa është ka qënë salavat bi pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam? Allahu e ngrit. Për këta arsye pra, nëse dojna me në ngrit Allahu dhul Jalal, qojna salavat bi pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam. Salavatet mas gjedhëra të cilat javë kam su sahabve. Cilat janë? Allahumme salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema salajta ala Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Allahu barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kema barakta ala Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون